Nuk e di ku e mbështesin. Në qose është në fuqi ligji Ramizalis, po ne jemi mbledhur sot për të vazhduar protestën tonë shumë pajësore, për të i thënë zotit kryeministër, merre seriozisht problemin e naftarëve, sepse ne do bëjmë ato që bën minatorët në 92-shin. Mos u tallë me ne, mos u tallë me familjet tona, se i kontuku jot në fund fundit është me vota tona, me djesën tonë dhe me gjakun tonë. Ne sot këtu do të vendosim këtë bashkarisht me një lëvizje punëtore pa udheqje, pa udheqje, pa politizuar. Mos është presoja si parti politike se ne do të mështesim. Kur? Vërtet zgjidhja jo do vinë në përmjet politikës, po kur mos është presoja si që ne do bëjmë pjesë saj. Ne sot do të vendosim këtu bashkërisht, bashkërisht, se çdo të bëjmë të hënën. Në qoftë se sot prefekti nuk na kthen përgjigje për të gjitha kërkesat tona, kryesore dy janë: puna, puna dhe vetëm puna, dhe e dyta paga e mujt vjetor, të tjera të vinë më mbrapa. Puna, dua punë, dua punë, dua punë. Zoti prefekt, në këtë ka mbetur një fisikrije, dire nga thuaj, naftëtar, jemi me ne apo jo? Ju lutem bashkohuni të gjithë naftëtar, ish naftëtar, të gjithë bashkë të bashkohemi për të problem tonin jetësor, dhe jo politikë. Faleminderit!